Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Me lenin Allahut, sonte do të flasim për pjesën tjetër që na mbeti nga desi që patëm ligjëratën e kaluar për shefatin. Folëm ligjëratën e kaluar për sa i përket ndërmjetësimit do thotë shefatit, e cekëm çfarë do thotë shefati, ndërmjetësim në aspektin gjuhësor dhe në aspektin terminologjik. Folëm për kriteret, kushtet e shefatit dhe cekëm që do të ndërmjetësojë pejgamberi Allahu Azza wa Jall, do të ndërmjetësojë Kur'ani, do të ndërmjetësojë agjërimin, do të ndërmjetësojë Allahu Azza wa Jall, do të ketë që do ndërmjetësim prej melekëve e kështu me radhë. Fola për ndërmjetësimin e pejgamberit Allahut dhe llojet e ndërmjetësimit që i bën pejgamberi Allahut ose për grupet e njerëzve që pejgamberi Allahut do të ndërmjetësojë. Me lenin Allahut sonte do të flas për ndërmjetësimet e tjera dhe kush do të ndërmjetësojë e tjerë jashtë pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Para asaj do të flas se si mund që besimtari ta fitojë shefatin e pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Normalisht jo çdo njeri mund që ta fitojë shefatin e pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Do thotë që ka njerëz të cilët kanë jetuar me fen Allahut dhe e kanë dashur sunetin e pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Dhe ka njerëz të cilët nuk i ka interesuar fare feja Allahut Azza wa Jall. E do thotë që ata njerëz nuk e kanë pasur rrugën e tij, nuk e kanë dashur sunetin e tij, e kanë luftuar sunetin e tij. Edhe nuk e kanë mbrojtur atë, normalisht ata nuk do të qenë njëjtë ditën e Kiametit para Allahut Azza wa Jall. Fillimisht një nga shkaqet që përfitohet shefati i pejgamberit Allahut Azza wa Jall është tauhidi, njësimi i Allahut Azza wa Jall dhe mos përshkrimi ortak Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall në hadithin që transmeton Ebu Hurajra thotë që pejgamberi Allahut tha që çdo pejgamber e ka nga një lutje e cila është e përgjigjur tek Allahu Azza wa Jall. Çdo pejgamber tjetër nxitoi që ti përgjigjet lutje e tij, do thotë e shfrytzuan atë, përveç se pejgamberit Allahut i cili thotë që e lash si shefat për umetin tim ditën e Kiametit. Dhe atë inshallah pejgamberi Allahut thotë që do ta fitoje çdo njeri nga umeti im i cili nuk i përshkruan Allahut ortak. Do thotë ai i cili e njeh Allahun dhe nuk i përshkruan idhujtari Allahut, ai do ta fitojë ndërmjetësimin e pejgamberit Allahut ditën e Kiametit. Në hadith tjetër që e transmeton Auf ibn Malik, Sheikh Albani rahimullah në Sharh Sunne e ban hadithin sakt, e vlerëson si sakt, hadithin që e ceka dhe ligjëratën e kaluar ku pejgamberit Allahut i është dhënë që zgjedhje mes dy opsioneve, a gjysmë ummeti do të jenë në xhenet apo shefati. Pejgamberi Allahut e ka zgjedhur shefatin, shkaku që shefati është më i përgjithshëm dhe është më gjithëpërfshirës. E në këtë aspekt thot pejgamberi Allahut në fund të hadithit e cek që atë do ta marrë me lenin Allahut shefatin çdo njeri i cili ka ndruar jetë duke mos i përshkruar ortak Allahut Azza wa Jall. Do thotë që njësimi dhe sinqeriteti i ibadetit për Allahun Azza wa Jall janë një nga ato më me vlerë dhe më të mirët nga shkaqet që ja mundsojnë njeriu ta fitojë shefatin e pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Çdo njeri i cili e fiton shefatin e pejgamberit të Allahut Azza wa Jall është i lumtur. E më i lumturi në mesin e tyre do të jetë ai i cili ka qenë besimtar dhe njësues i Allahut Azza wa Jall. Do thotë që çdo njeri i cili e merr ndërmjetësimin e pejgamberit të Allahut do të jetë i lumtur me lenin Allahut. Kurse më i lumturi në mesin e tyre do të jetë ai i cili ka qenë besimtar dhe ka qenë njësues i Allahut Azza wa Jall dhe ka thënë do thotë fjalën la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij. Për këtë aludon hadithi i pejgamberit të Allahut që e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili thotë, i thashë Rasulullah, kush është më i lumturi i njerëzve ditën e Kiametit me shefatin tënd? Pejgamberi Allahut i tha që më i lumturi ditën e Kiametit me shefatin tënd do të jetë ai i cili i ka thënë la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij. Do thotë e ka thënë fjalën la ilaha illallah, mirë po ajo fjalë ka buru nga zemra e tij me sinqeritet. Do thotë që pasi që është përfshi sinqeriteti, këtu del çështja ose më mirë themi largohet çështja e hipokritëve, munafikëve, sepse munafiki e thot me gjuhën e tij, mirë po nuk e thot me zemrën e tij. E kështu që Allahu Azza wa Jall e cek në suratul Munafikun për ta thot idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kur vinë tha munafiqët, hipokritët vinë thonë që ne dëshmojmë që ti je i dërguar i Allahut. Allah thot wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allahu e di shumë mirë që ti je i dërguar i tij. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allahu dëshmon për hipokritët që ata janë gënjeshtar. Edhe pse thonë që ata besojnë dhe thonë që ne e dimi që je i dërguar i Allahut,
ata nuk e thonë me zemrën e tyre, po e thonë vetëm se me gjuhët e tyre. Prandaj kanë me transmetim që pejgamberi Allahu thotë që më i lumtur nga njerëzit ditën e Kiametit me shefatin tem do të jetë ai i cili e thot fjalën la ilaha illallah dhe kët e pohon ose gjuha e tij e vërteton zemrën e tij dhe zemra e tij e vërteton gjuhën e tij. Kjo është shkaku i parë. Shkaku i dytë është ai person i cili e banon Medinën, do thotë bëhet banor i Medinës, edhe duron në Medinë gjatë vështirësive që i vijnë Medinës. Ai person i cili do të jetë banor i Medinës dhe do të bëhet sabër gjatë vështirësive dhe problemeve dhe sfidave që i përjeton Medinë, me lenë Allah do të jetë nga ata që do të ndërmjetësojë pejgamberi Allahut për ta. Thot Ebu Said Maula el-Mahri, erdhi tek Ebu Said el-Khudri natën ose netët e Harra, ato janë disa netës që kanë qenë vitin 63 apo 64 Hijrëtit, kur ka qenë një fitnë e madhe kur është marrë Medinë, edhe shkoi ta këshilloje Ebu Said el-Khudrin për qëndrimin e tij në Medinë dhe për largimin e tij nga Medinë. Dhe ju ankua atij dhe i tha që familja ime është në numër shumë dhe se problem janë rrit çmimet. Nuk ka mundësi që t'i ballafaqohet dot asoj jete materiale në Medinë për momentin. E i thot do thot që është problem, e atëherë i tregoi do thot çështjen e hadithit pejgamberit Allah që e ka dëgjuar Ebu Said el-Khudri, i thot sa keq për ty, thot se e kam dëgjuar pejgamberin Allah duke thënë që kushdo që bën durim ndaj vështirësive të saj, do thot Medinës, edhe vdes prej tyre, unë do të dëshmoj, unë do të jem ndërmjetësues për te, ose do të jem dëshmitar për te ditën e Kiametit, nëse ai ka qenë musliman. Me një transmetim tjetër e Burejra thot që pejgamberi Allahut azza wa jall ka thënë që kushdo që bën durim nga ummeti im ndaj vështirësive dhe rreziqeve të Medinës, unë do të jem nga ata që do të ndërmjetësoj ose do të jem dëshmitar për ta ditën e Kiametit. Ka një hadith i pejgamberit Allahut azza wa jall, një hadith i cili nuk është i vërtetë, ku thuhet që pejgamberi Allahut ka thënë që kush e viziton varrin tim, detyrohet për të ndërmjetësimi im ditën e Kiametit. Ky hadith është i dobët edhe nuk është hadith i saktë dhe nuk mund që të mirët përbas. E ata që shkojnë me këtë qëllim që ta vizitojnë varrin e pejgamberit Allahut, duke menduar që pejgamberi Allahut do të dëshmojë dhe do të ndërmjetësojë ditën e Kiametit, e kanë gabim, sepse hadithi nuk është i vërtetë, hadithi është i dobët. Shkak tjetër që përfitohet shefati i pejgamberit Allahut është ai i cili ndron jetë në Medinë. Do thotë ai i cili banon Medinë, ai i cili ballafaqohet me vështirësitë e Medinës, si dhe ai i cili ndron jetë në Medinë. Këta gjithë do ta përfitojnë shefatin e pejgamberit Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që transmeton Ibn Omeri, radhiyallahu anhu, thotë që kush ka mundësi nga ju që të ndrojë jetë në Medinë, le të vdesë në Medinë, sepse unë do të ndërmjetësoj për atë i cili ndron jetë në Medinë. Prandaj Omeri e lutte Allahun azza wa jall që t'ia mundsojë që të vdesë në Medinë dhe i thonte: o Zot, mundsoma dëshmin, do thotë që të bie dëshmor në rrugë tëndën, dhe poshtë, o Zot, mundsoma që të vdes në tokën e pejgamberit Allahut azza wa jall, dhe Allahu azza wa jall ja pranoi luçin atij dhe e dimi gjithë që Omeri ndroi jetë në Medinë dhe u arros pranë pejgamberit të Allahut azza wa jall. Shkak tjetër që të përfitohet shefati i pejgamberit Allahut azza wa jall është salavati mbi pejgamberin e Allahut azza wa jall pas thirrjes së ezanit, pastaj kërkimi i vesilës për pejgamberin e Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall me një transmetim që transmeton Abdullah ibn Amru, thot pejgamberi Allahut azza wa jall, thot nëse kur ta dëgjoni muezinin duke e thirr ezanin, thuni edhe ju ashtu siç e thot muezini, do thot ato fjalë. Dhe pastaj thot çoni salavate mbi mu, sepse kush çon salavate mbi mu, Allahu ja kthen atij me 10. Do thot ti i çon një salavate pejgamberit Allahut, Allahu e ta kthen me 10. Pastaj thot kërkoje el wasile, kërkoj do thot wasiletin për mu, sepse kjo është grada më e lartë ose grada në xhennet dhe nuk i takon askujt përveç se një prej robërve të Allahut azza wa jall. Unë e shpresoj që të jem ai, dhe thot kush e kërkon për mua vesiletin, do thot el wasile, unë thot do t'ja mundsoj ose do t'i takoj atij ndërmjetësimi im. Po ashtu salavatet
për pejgamberin e Allahut azza xhel në sabah dhe në mbrëmje. Thot pejgamberi Allahut, kush shon salavatën mëngjes në sabah, kush ma shon një salavat, Allahu ja kthen, ose kush shon 10 salavatën në sabah dhe kush i shon 10 salavatën në mbrëmje, thot do ta përfshije shefati im, ndërmjetësimi im ditën e Kiametit. Po ashtu nga shkaqet e shefatit është edhe sejdja e shpesht. Do thot ata që bëjnë shumë sejdë, që i bien sejdë Allahut azza xhel shpesh, ata do ta fitojnë ndërmjetësimin e pejgamberit të Allahut azza xhel. Thot pejgamberi Allahut azza xhel me një hadith e Rabi ibn Ka'b al-Aslami, thot që isha me pejgamberin e Allahut, do thot flija me pejgamberin e Allahut azza xhel, ka qenë do thot shërptori i tij në një periudhë shkurt. Thot edhe i ndihmoj atij për nevojat e tij, do thot ja ka sjell ujin për me marrë abdes e kështu me radhë. Dhe tha mua kërko. Kjo ka qenë mundësi e mirë për çdo njërin i cili ka qenë e ka shoqëruar pejgamberin e Allahut, që nëse ja zhdon kjo mundësi, ka pas mundësi ta fitojë xhenetin e Allahut shkaku i lutjes që e ka bëu pejgamberi i Allahut për ta. E kjo mundësi ju dha këtij sahabis. Dhe i tha kërko, atëherë i tha e kërkoj shoqërimin tan xhenetin e Allahut. E më tha pejgamberi i Allahut apo diçka tjetër? I thash jo, i thash e dua shoqërimin tan ditën e Kiametit. E atëherë tha më ndihmo për veten tënde me sejdë të shumta. Do thot sa më shumë ti ban sejdë, aq më shumë e lehtë do të jetë që ta shoqërosh pejgamberin e Allahut azza xhel. E sejdë të shumta nuk bën përveç se me namaz. E do thot që ti nëse ban namaz, sa më shumë namaz, sa më shumë ibadet, sa më shumë sejdë, aq më i afër do të jesh me pejgamberin e Allahut ditën e Kiametit. Këto ishin disa nga shkaqet që ja mundsojnë besimtarit ta fitojë shefatin e pejgamberit të Allahut azza xhel ditën e Kiametit. Ne cekëm shumë qartë ligjëratën kur fola për shefatin, që shefati është shumë e rëndësishme për besimtarin, sepse atë ditë do të ndërmjetësohet për gjunaqart, do të ndërmjetësohet për ata që kanë hyrë në xhenem, do të ndërmjetësohet për ata që t'ju ngriten gradat në xhenet, do të ndërmjetësohen për disa që të hyjnë pa llogari e kështu me radhë. Do të thotë që gjithë këta do të fitojnë shkaku i ndërmjetësimit të pejgamberit Allahut, melekëve, besimtarëve, Allahut, Kuranit, agjërimit e kështu me radhë, për argumenteve që kanë. E do thotë për shefatin e pejgamberit Allahut u kry. Tash kalim shefatin tjetër. Shefati tjetër është shefati i melekëve. Do thotë që ditën e Kiametit do të ndërmjetësojnë melekët. Melekët e Allahut do të ndërmjetësojnë për besimtar që i kanë shoqëruar dhe i kanë ditë veprat e tyre dhe i kanë ditë shumë mirë se kush çfarë ka vepruar me veprat e tyre. Ne e dimë gjithë që ne kemi dy melek me vete. Njëri melek është në krahun e gjatë, tjetri melek është në krahun e majt. Njëri melek i shkruan veprat e mira, tjetri i shkruan veprat e liga. E ata që i shkruajnë ato vepra i dinë shumë mirë, e ata do të dëshmojnë ditën e Kiametit para Allahut azza xhel. E normalisht ndërmjetësimi i melekëve do t'i ndihmojë besimtarit që t'i zbutet halli i tij dhe gjendja e tij ditën e Kiametit. Allahu azza xhel thot: "Wa kam min malikin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda." Thot sa melek ka në qiell, po nuk kanë mundësi që të bëjnë ndërmjetësim, që bën dobi ndërmjetësimi i tyre përveç atëherë kur Allahu e jep lejen, ose do thot derisa Allahu do thot jep leje për atë që dëshiron që ndërmjetësohet. Ky është argument që melekt do të ndërmjetësojnë me lejen e Allahut xhel. Po ashtu hadithi i pejgamberit Allahut që aludon që melekt do të ndërmjetësojnë, është hadithi i njohur e Abu Sa'id al-Khudri ku thotë që ndërmjetësuan melekt, ndërmjetësuan pejgamberët e Allahut, ndërmjetësuan besimtarët, nuk mbeti përveç se Allahut mëshiruesi i mëshiruesve. Pastaj Allahu do të ndërmjetësojë, do thotë në fund. Po ashtu shefat tjetër ose ndërmjetësim tjetër është ndërmjetësimi i besimtarëve. Ndërmjetësimi i besimtarëve është ndërmjetësim që besimtarët do të ndërmjetësojnë për shokët e tyre, do të ndërmjetësojnë për akrabat e tyre, do të ndërmjetësojnë për ata që i kanë dashur në dunjë. Ne kemi cikë dhe po e cikë dhe po e përsërisë edhe një herë. Shoku i mirë ditën e Kiametit do të kërkoje. Shoku i keq nuk ka për me të kërku. Shoku i keq do të hike prej teje. Ai i cili të ka çuar haram, ai i cili të ka çuar mëkat, ai i cili të ka çuar që ti të bësh gjuna Allahut azza xhel, ai do të hike prej teje. Sepse ditën e Kiametit ka për me thonë, o Zot, e kam pas një shok, e kam marr filonin për shok. Mirë po, lekat e dalleni, më ka deviju, më ka shkatërru. E normalisht si ka për ty me ardha ditë me kërku shefat, jo. Prandaj shoqërimi i mirë, shoku i mirë që e ke pas në dunjë, nëse nuk e ke arriti gradën e tij, ndoshta ai mund që të vijë ditën e Kiametit, Allah t'i japë leje që të ndërmjetësojë për ty.
E do ta shohim tash se si do të ndërmjetësojnë besimtarët. Thot pejgamberi Allahut në hadithin e gjatë e Abu Sa'id al-Khudri. Thot do thot që pasi që besimtarët shpëtojnë nga zjarri i xhenemit, e te i kalojnë do thot ose shpëtojnë nga zjarri, do të shkojnë do të kërkojnë prej Allahut azza xhel për besimtarë që ndërmjetësojnë. Dhe ajo që është përkushtimi i tyre, është përkushtim madhështor, do thot i luten Allahut me zemër e me shpirt. I luten që ndërmjetësojnë. Dhe thot pejgamberi Allahut azza xhel kanë për me thonë ata, Rabbena kenu yusumun me anë, o Zot, ata kanë agjëruar me ne. Dhe ata janë fal me ne, dhe ata kanë shkuar në haxh me ne. Do thot i kanë cek 3 cilësi, 3 kushte. I kanë cek do thot 3 shtylla. Agjërimin, haxhin, namazin. Kanë qenë bashkë, kanë qenë bashkarisht në xhami, kanë qenë bashkarisht në agjërim, kanë qenë bashkarisht në taravih, kanë qenë bashkarisht ku në haxh. E do thot ata kanë qenë me ne. Edhe i thuat atyre, nxjerrni nga zjarmi i xhenemit ata që ju i njihni. E ata do të thot pejgamberi Allahut, ata ose atyre ju ndalohet që zjarri t'ua gjegë fytyrat e tyre. Do thot këta persona i ndalohet, Allah jep urdhër, i ndalon që t'i prekë fytyrat e tyre zjarmi i xhenemit, e ata do të marrin, do t'i nxjerrin, do thot nga zjarmi i xhenemit një grup të madh. Një grup të madh që i ka përpir zjarri deri në gjysmën e kërcirit, e disa të tjerë deri në gjunjë. Do thot disa i ka prek gjysma e kërcirit, e disa i ka prek gjysma deri në gjysmë deri te gjunjët. I ka prek zjarmi i xhenemit. E në këtë rast thot pejgamberi Allahut azza xhel, thot ata do thot i marrin dhe i nxjerrin këta. Pasi që i nxjerrin këta, i thojnë, o Zot, nuk ka mbet prej atyre asnjë që ti neve në urdhërove. Ata që i kanë njoftë i kanë nxjerr. E thot pejgamberi Allahut, pastaj thot Allahu azza xhel, kthenu, thot dhe shikoni tek ata që në zemrat e tyre ka mirësi sa masa e 1 dinari, nxjerrni edhe ata. Edhe shkojnë nxjerrin edhe ata. Pasi që i nxjerrin me transmetim është sa masa e 1 dinari iman. Do thotë që në zemrat i ka iman. E shkojnë nxjerrin ata. Pasi që i nxjerrin një grup të madh. Pastaj shkojnë dhe thonë, o Zot, ne i nxjerrim gjithë ata. Që na the që ne ti nxjerrmi ashtu. Pastaj thot Allahu xhel, shkoni dhe nxjerrni ata që në zemrat e tyre kanë sa masa gjysmë dinari iman apo mirësi në zemrat e tyre. Dhe shkojnë nxjerrin edhe ata. Pastaj thonë, o Zot, i nxjerrëm edhe ata, nuk ka mbet prej tyre askush. E pastaj Allahu xhel thot, shko, kthenu prap dhe nxjerrni gjithë ata që në zemrat e tyre kanë iman apo mirësi sa një grimcë e atomit. E ata shkojnë i nxjerrin ata, e numri i tyre do thot nuk ka shpak, numri i tyre në numër do thot i madh, e pastaj thon, o Zot, nuk ka në të njeri që të këtë bërë vepër të mirë. Do thot nuk ka mbet njeri i cili më ka bën vepër të mirë. Do thot që këta besimtarë do të ndërmjetësojnë dhe do ta nxjerrin një grup shumë të madh. E thon dietarët, kush janë këta persona që do të nxirren që nuk kanë pas një të mirë? Këta janë ata persona që në zemrat e tyre kanë pas esencën e imanit. Se s'ka mundësi me i xhenetin e Allahut pa mos pas iman. Këta persona nuk kanë bën ndonjë të mirë, nuk kanë punu do thotë që t'i ngrisin veprat e tyre. Mirë po, ka pas esencën e imanit. E ajo e ka shpëtuar do thotë në këtë rast që dalin ata nga zjarmi i xhenemit. E do thotë që ndërmjetësimi i besimtarëve do të jetë do thotë ndërmjetësim madhështor. Pejgamberi Allah thotë me një hadith. Thotë që nga ummeti im do të ndërmjetësojnë disa për bashkësi të mëdha. Do thotë do të vijë ndonjëri, do të ndërmjetësojë për një bashkësi të madhe. Do të ketë nga ata që do të ndërmjetësojnë për një fis, do të ketë nga ata që do të ndërmjetësojnë për një grup njerëzish dhe do të ketë nga ata që do të ndërmjetësojnë përveç se për një njeri derisa të hyjë në xhenetin e Allahut azza xhel. Do thotë që ndërmjetësimi i tyre do të ndodhe me lenin Allahut dhe unë seka që shoku i mirë nuk vije që të ndërmjetësoj. Shoku i kerç ta prish edhe dinin, ta prish edhe dunjon. Prandaj kujdes e kë e shoqëron. Nëse e shef që shoku jot të ka largu nga namazi dhe shoku jot ta ka prish imanin, largoje se prej ti nuk ke hajr, përkundrazi ke vetëm se sherr. Ndërmjetësimi tjetër është ndërmjetësimi i dëshmorit, do thot ai personi i cili ka rënë dëshmor në rrugë të Allahut azza xhel. Thot pejgamberi Allahut azza xhel, që ky person se yeshfa shahid fi 70 min ahli beiti.
dëshmori do të dëshmoje për 70 persona nga familja e tij. Me transmetim tjetër hadithi i njohur që është për cilësitë e shahidit tek Allahu Azza një nga ato cilësi është që ai person i cili ka rënë dëshmor në rrugt të Allahut Azza ka rënë shahid, ai do të dëshmojë për 70 persona nga familja e tij. Do të ndërmjetësojnë edhe fëmijët e besimtarëve të cilët kanë ndruar jetë para se të arrijnë moshën e pjekurisë. Thot pejgamberi Allahut Azza që nuk ka musliman që i ndron jetë 3 fëmijë të tij para se të arrijnë moshën e pjekurisë, vetëm se Allahu do ta fute në xhennetin e tij me mirësinë e mëshirës Allahut Azza. Me transmetim tjetër thot pejgamberi Allahut Azza thot që nuk ka njeri nga musliman që ati i ndrojnë i jetë 3 fëmijë edhe pastaj ban sabër, ban durim, do thot nuk kanë kohë tek Allahu Azza dhe ban sabër, dhe thot që ne jemi tek Allahu dhe tek Allahu kemi për me u kthy. Dhe ai person do thot vetëm se ata do të qenë buroj për ta nga zjarmi i xhenemit të Allahut Azza. E një grua i tha ja Rasulullah, ati që i kanë ndru jetë 2 fëmijë, e për këtë tha pejgamberi Allahut, edhe për këtë që i kanë ndru jetë 2 fëmijët e tij, edhe për atë do të ketë mburoj nga zjarmi i xhenemit. Me transmetim tjetër thot pejgamberi Allahut Azza ose në fakt është fjala e Burerës, kur e pyeti Ebu Isan, edhe i tha, kanë vdek 2 fëmijët e mi. Tha ma trego, tha një hadith pejgamberit Allahut që do të ma lehtësoj, do të ma zbuse zemrën time. Tha ma ka thonë një hadith pejgamberit Allahut Azza. I tha pejgamberi, i tha Ebu Burera, i tha po, tha që fëmijët e banorëve të xhenetit ose fëmijët e xhenetit do t'i prisin prindërit e tyre, do thot vjen baba e tij ose në transmetim prindërit e tij. E kur do të vinë, do të shkojnë, do ta kapin për petkun e tij, do thot do të kapën për petkun e prindërve të vet, edhe pastaj do thot nuk e lishojnë derisa ata do thot hyjnë xhenetin e Allahut bashkërisht. Do thot që e Bureja thot që atyre që fëmijët e tyre ju kanë ndruar jetë, ata do t'i presin prindërit e tyre në xhenetin e Allahut. E presin babën ose i presin 2 prindërit e vet. Dhe kur e shohin që prindja është aty, ata do të shkojnë, do ta kapin babën e vet për petkun ose prindërit për petkun, derisa ata do thot do të jenë kështu derisa ata të hyjnë në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Do thot i fut Allahu në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Qetër që do të ndërmjetësoj, do të jetë edhe ndërmjetësimi i Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall do thot pasi që ndërmjetësojnë melekt, pasi që ndërmjetësojnë pejgambert, pasi që ndërmjetësojnë besimtarët, sepse edhe pejgambert do të ndërmjetësojnë. Pejgambert e Allahut do të ndërmjetësojnë për ummetet e tyre. Pejgambert e Allahut do të ndërmjetësojnë për idharët e tyre. Pejgambert e Allahut do të ndërmjetësojnë për pasuesit e tyre. Dhe argumenti është hadithi, do thotë që ndërmjetësuan melek dhe ndërmjetësoi ose ndërmjetësuan pejgambert e Allahut. E pasi që ndërmjetësojnë melek dhe pasi që ndërmjetësojnë pejgambert dhe pasi që ndërmjetësojnë besimtarët, nuk mbetet askush përveç Allahut Azza wa Jall. E Allahu do të ndërmjetësojë. Allahu do ta marrë një grush nga zjarri i xhenemit Allahut Azza wa Jall dhe do të nxjerrë prej atyre popull, njerëzi banor xhenemit që nuk kanë punu asnjë të mirë. Unë e cek, ata kanë pas esencën e imanit. Mirë, po nuk kanë punu asnjëherë kur asnjë vepër të mirë. E kështu që ata janë shkrumbu nga zjarri i xhenemit që e kanë përjetuar në xhenem. E mos mendoj dokush se ndonjëri thot po, a di çka thot, qem unë prej atyre. Thot pasi që po desha prej xhenemit, thot qem prej atyre. Me qëndru do thot i merre vetëm se dorën vendoj te zjarri, shikoj se sa e rënd që është. Pak një sekond, po para mendoj tashme të përfshis zjarmi i xhenemit që është me sa herë është më e fortë se sa zjarmi i dunjos. E para mendoj tash do që trupi jote dhe gjendja jote. E kështu që do thot ata janë bë që mirë. E në këtë rast do thot i merr Allahu Azza wa Jall edhe do t'i hedhë në një lum në hyrje xhenetit që i thuhet lumi i jetës. E këtë lumin e jetës ata do thot do të hidhen atje, pasi që do thot do të jenë në atë lum, ata do të dalin dhe do të përtërihen edhe do të kthehen në gjendjen e mëparshme si kanë qenë, do thot. Mirë po thot pejgamberi Allahut. Thot ata do të ripërtërihen sikurse do thot fara që rritet anash një rrjedhë uji. Qëllimi është do sikurse për një farë e cila është anash në atë vend kur rrjedh uji, thot a e keni pa thot se ai gjendje do thot ose rritet tek shkëmbi
ose rritet pranë një peme, nëse është ka dielli bëhet e gjelbërt e verdh. Nëse e ka përfshi hija, ajo është do thot e bardhë. E ata kur do dalin prej aty, do të dalin sikur se perla. Në qafat e tyre do të ketë gjerdana që i kanë do të thot gjerdana nga floriri, edhe kështu do t'i njohin banorët e xhennetit ata. Do thot që këta dallohen, karshi do thot qerve, sepse kur t'i shohin banorët e xhenetit do t'i njohin me ato shenja. Edhe kanë për me thonë banorët e xhenetit, këta janë që Allah Zogjel i ka liru nga zjarmi i xhenimit, këta janë që Allah i ka futur në xhenetin e Allahut pa një vepër që e kanë vepru dhe pa një të mirë që e kanë prezantu ose e kanë vepru, e pastaj do t'ju thuhet atyre hyni në xhenetin e Allahut Azogjel. Ajo që e shihni, ajo është për juve. Kanë për mi thonë këta o Zoti jon, neve na ke dhënë shumë, neve na ke dhënë aq shumë, do thotë që nuk i ke dhënë dikujt tjetër prej banorëve, do thotë dunjos ose prej njerëzve, e ka për me thonë Allah Zogjel, unë e kam për juve edhe ma shumë se sa kjo, kanë për me thonë çfarë është ajo e cila është më mirë se sa kjo, Allah ka për me thonë, është kënaqësia ime sepse unë sot prej soti më nuk do të zemrohem me ju. Do thot më nuk ka zemrim, po vetëm se do të ketë do thot kënaqësi për ta. Po ashtu ai ose nga ndërmjetësuesi tjerë është ndërmjetësimi i Kuranit. Kurani do të ndërmjetësoje për besimtarin që e ka lexuar. Kurani do të ndërmjetësoje për atë që ka ndej do thot me te, dhe ka punu me te, dhe ka vepru do thot me te. E thot pejgamberi Allahu ta zgjet thot lexoni Kur'anin sepse Kur'ani do t'ju vijë ditën e Kiametit ndërmjetësues. Do thot që Kur'ani do të ndërmjetëson për ata që e kanë lexuar. Thonte pejgamberi Allahu lexoni dy lule, qëllimi është për dy surat, është suratul Bekara dhe suratul Ali Imran, sepse ato dyja ditën e Kiametit do të vinë sikurse re, ose sikurse hije, ose sikurse dy grupe zogj të rreshtuara, të cilët ato do t'i mbrojnë ata që i kanë lexuar ato dy sure, dhe thot pejgamberi Allahu lexoni suratul Bekara sepse suratul leximi i saj është begati, kurse lënja e saj është dëshpërim dhe nuk ka mundësi ata lexoje magjistari, ose do thot nuk ka mundësi për atë i cili e lexon suratul Bekara, nuk ka mundësi të bëj askush ose asgjë magjistari ati. Do thot që kush e lexon Kur'anin me lenin Allahut, ajo Kur'ani në fakt do t'i ndërmjetësoj ati. Dhe po ashtu ata ose nga ndërmjetësuesit tjerë është ndërmjetësimi i agjerimit. Agjerimi do të ndërmjetësoj sikur se Kur'ani. Thot pejgamberi Allahu te zgjel që agjerimi dhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë ditën e Kiametit për robin, dhe ka për me thon agjerimi Zoti im, unë ose këti i ndalova ushimin dhe po ashtu i ndalova epshin gjatë ditës, mjep leje që të ndërmjetësoj për te, kurse Kur'ani ka për me thonë Zotim, unë i ndalova ati gjumin natën, ma mundësot që të ndërmjetësoj për te e atyre, dhe ata dy do të ndërmjetësojnë me lejen e Allahut azza wa jall. Do thotë këta ishin ose këta janë ndërmjetësuesit që do të ndërmjetësojnë ditën e Kiametit. Do thotë që ndërmjetësimi është një nga shkaqet që robi t'i lehtësohet halli i tij ditën e Kiametit dhe po ashtu të nxirret nga zjarmi i xhenimit. Do thotë ata gjunaqart, ata mëkatarët, nëse nuk e marrin këtë ndërmjetësimin e as besimtarëve, as Allahut, as pejgamberit, as Kuranit, atëherë mirë për ta, do thotë, sepse ndëshkimi i Allahut do të jetë atëherë për ta shumë i rëndë. Përfundimisht do ta ceki vetëm se sheka cekat Imam Tahawija rahimullah për sa i përket shkaqeve që i rrezojnë ose shkaqet që e mbrojnë besimtarin nga ndëshkimi i Allahut xhel. Unë ceka do thotë një prej tyre është shefati, ndërmjetësimi i atyre që do të ndërmjetësojnë. Shkak tjetër është pendimi, do t'i ceki thosh vetëm se shpejt. Do thotë pendimi është shkak që besimtari truhet nga zjarmi i xhenimit. Po ashtu istikfari. Istikfari është do thotë kërkim falje, që Allah të xhel t'i kërkosh faljen vazhdimsi. Po ashtu do thotë veprimi i veprave të mira, që ato i jafshin ato të cilat janë të liga. Do thotë sa më shumë punë të mira, ato t'i fshin ato të liga dhe shpëton nga zjarmi i xhenimit. Po ashtu musibetet fatkeqësit në dunjë, janë ato që i shlyen robit të Allahut azza xhel, i shlyen gjunat dhe mëkatet edhe pastrojnë nga ato. Shkak tjetër është ndëshkimi në varr. Do thotë kur ndëshkohesh në varr, atëherë pastrohesh nga gjunat. Po ashtu, të merret e ditës së Kiametit dhe vështirësitë e saj. Çdo të merr që e përjeton besimtari dhe çdo vështirësi që e përjeton besimtari do të vijë shkak që të pastrohen gjunat e tij. Po ashtu siç e ka do shefati që merr do të cekon gjithë llojet e saj. Po ashtu falja e Allahut azza xhel pa ndërmjetësim. Do thotë që Allahu azza xhel fal pa ndërmjetësim, falja e tij do të bie shkak që besimtari të mbrohet nga zjarmi i xhenimit. Luçja e gjallëve
luqet e cila bëhet për gjallët e muslimanëve dhe po ashtu për të vdekurit e tyre me magfiret edhe me rahmet, ku lutesh dhe thu o Zot, fali besimtarit dhe fali besimtarit të gjallët të vdekurit, kjo bie shkak që besimtarit t'i lehtësohet ndëshkimi i tij dhe t'i lehtësohen do thot ato t'i lehtësohet do thot gjunat e tij. Dhe po ashtu shkak tjetër dhe ky i fundit i 10 është veprimi i veprave të mira. Qëllimi është do dhënia e sadakas edhe veprimi i disa veprave të mira që i shkojnë të vdekurit me qëllim që t'i lehtësohet atij ndëshkimi i Allahut azza xhel, duke qenë ai në varr ose duke qenë ai do thot duke qenë ai duke qenë do thot në ndëshkimin e Allahut pasi është në berzakh, sepse pas berzahit më nuk ka mundësi do thot askush të bëj asgjë përveç atij i cili ka punuar në dunjë, kalon një vakuf ose një vepër të mirë, e ditën e kiametit ajo do t'i dalë para Allahut azza xhel dhe do ta shohë atë dhe do të merret llogari për të. Kjo është shkurtimisht për sa i përket asaj pjese që na mbeti për shefatin. Me lenin Allahut, pastaj do të vazhdojmë që të flasim për çështjen e llogarisë, si do të jetë llogaria para Allahut dhe si Allahu i llogaritë robërit e tij, kriteret dhe si do të jetë ajo. Elus Allahun që ta mëshiron dhe elus Allahun që të na fal dhe elus Allahun që ta bën nga ata që do të ndërmjetësohet për ta dhe do t'i jepet leje që të ndërmjetësojë për dikë ditën e kiametit. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allah